më thuaj që je lumtur, pa më thënë që je lumtur. Kjo ka qenë mbishkrimi fotos së fundit që Ledjana ka publikuar në Instagramin e saj. Pa dyshim që ajo duket të jetë e lumtur në jetën e saj të re, dhe sigurisht mund të themi që me një ndryshim totalisht... Për të ndihur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të kuruar në pamjen e saj, Ledjana duket akoma edhe më tërheqëse nga të gjithë. Ledjana Prenga, siç duket kohët e fundit, ka filluar që të ketë një buzëqeshje të pafundme në fytyrën e saj, dhe kjo është rezultat i gjërave pozitive që po i ndodhin në jetën e saj, dhe siç duket, lumturia vazhdon edhe të ketë një rrugë të mbarë.